Përshëndetje, takojmë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë dhe kontinentin Europian si pas MeteoAlp. Vion dikimi presionit të ullët atmosferik, duke diktuar vërëndësira të dendura të cilat herë pasere sillen rreshtje shiu e dëbore në vendin tonë gjatë paradites. Mesdita dhe kryesisht mbrëmja sillen shtim të rreshtjeve në territor. Rreshtjet do të jenë kryesisht shi për shkak të rritjes së temperaturave. Temperaturat rriten në mëngjes, por mbeten konstante në mesditë, duke luajtur vlerat nga -1 deri në 13 gradë. Era do të flojë fort me shpejtësi deri në 70 km në orë dhe kryesisht nga drejtimi jugor. Dhe përpasoj në Brigje do të gjenerojë dallgëzim mbi 6 ball. Por si do të jenë kushtet e motit për ditën e nesërme? Vlerat e ulta barike do të diktojnë kushtet e motit në vend. Përpasoj paraditja mbetet me rreshtje të pakta në të gjithë territorin. Por pas mesditës, rreshtjet shtohen ku në skajet veri dhe jug do të jenë mesatare dhe her pas here intensive. Vetëm pas mesnatës pritet dobësim intensitetit të rreshtjeve në të gjithë vendin. Temperaturat ulen në vlerat minimale dhe maksimale, duke bërë që vlerat të luhaten nga -2 deri në 12 gradë. Era do të flojë fort në tokë dhe fort në det me shpejtësi 80 km në orë dhe kryesisht nga drejtimi jugor. Dhe përpasoj në Brigje do të gjenerojë dallgëzim deri në 7 ballë. Për ditën e nesërme, vendet e rajonit dhe Europa Qendrore janë përfshirë nga një sistem i dendur vërëndësirash, të cilin do të sjellë rreshtje shiu e dëbore. Po ashtu Europa Veriore vjen me vërëndësira dhe rreshtje të dendura dëbore. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkë i takojmë nesër.